as a global threat, it knows to prevent. Të nderuar shkëlqësi ambasador, të nderuar antar të panelit, të nderuar ish koleg, miq, zonja dhe zotrinj. Aktiviteti sotëm është një lajm i mirë për të gjithë ne, për Ministrinë e Brendshme, po dhe për mua personalisht. Është lajm i mirë sepse shoh të kurorzuar një punë të gjatë të cilën e kemi nisur bashkarisht me kolegët e misioneve të OSBE-s gjatë kohës kur unë drejtoja portofolin e luftës kundër ekstremizmit të dhunshëm në prezencën e OSBE-s në Shqipëri. Kam qenë pjesë e bisedave fillestare në hartimin e manualit për rolin e shoqërisë civile në luftën kundër ekstremizmit të dhunshëm dhe sot nga pozita e zëvendësministrit të Brendshëm me krenari shoh rezultatin e kësaj pune dhe një produkt i cili na shërben të gjithëve ne. Gjej këtu rastin të përgëzoj Departamentin e Kërcënimeve Transnacionale në Sekretariatin e OSBE-s në Vjenë për krijimin e një pune sistematike, gjithëpërfshirëse, duke drejtuar një proces gjithëpërfshirës, edhe në misionet lokale. Gjithashtu, e falenderoj që zgjodhi Tiranën për të zhvilluar këtë aktivitet, duke falenderuar gjithashtu prezencën e OSBE-s në Shqipëri për partneritetin e vazhdueshëm dhe të shkëlqyer në këtë proces. Kur flasim për luftën kundër ekstremizmit të dhunshëm, impulsi i parë që vjen është se kjo është një çështje e agjensive ligjzbatuese. Por nga puna jon kemi kuptuar një të vërtetë. Dhe kjo e vërtetë është se nëse çështja mbërrin në dyert e agjensive ligjzbatuese, atëherë ne jemi shumë vonë. Lufta e vërtetë ndaj këtij fenomeni është parandalimi. Ekstremizmi i dhunshëm që çon në terrorizëm është një fenomen global. Sfidat tona janë të përbashkëta në rajon, po dhe më gjerë. E megjithatë, efektet dhe dëmet e tij afektojnë komunitetet, të rinjt, familjet. Dhe ndonë se agjensitë ligjzbatuese duhet të jenë një pjesë integrale e përpjekjeve për parandalim, roli i shoqërisë civile është thelbësor. Është fuqia e butë, e cila depërton aty ku autoriteti i shtetit nganjëherë nuk mund dhe nuk duhet të depërtojë. E teksa agjensitë ligjzbatuese përgatisin oficerët e vijës së parë në komunitet për të përgjigjur problemeve të komunitetit, shoqëria civile është aleat, sepse mund të angazhojë komunitetin duke rritur ndërgjegjësimin rreth kërcënimeve që ju avitet. E teksa agjensitë ligjzbatuese janë të përfshira në procese burokratike, shoqëria civile është aleat, sepse përfshihet natyrshëm në ndërtimin e ripërtëritjes së komuniteteve, në trajtimin e hershëm të problemeve të tyre. E ndërsa ne modernizojmë sistemet teknologjike duke fuqizuar Departamentin e Krimit Kompjuterik për të hetuar, gjurmuar, abuzuesit online, llogaritë rreme, të cilat kërcënojnë, bëjnë bullizëm, rekrutojnë, apo për të goditur rekrutuesit, apo çerdhet e rekrutuesve, si dhe monitorimin e transaksioneve të tyre të nëndeshme në botën online, shoqëria civile është aleat në ndërgjegjësimin e prindërve, edukatorëve dhe komuniteteve rreth këtyre riskjeve. Puna me komunitetet, puna kërkimore, ruajtja e standardeve të drejtave të njerëzit, puna me komunitetet fetare, puna me të rinjt, do të ishte e mangët dhe nganjëherë e pamundur nëse nuk do të ishte roli instrumental i shoqërisë civile. Si prioritet i Ministrisë së Brendshme, portofoli i policimit në komunitet, portofol të cilin kam nderin të drejtoj, një frymë e re, e cila riformaton policinë duke e kthyer atë nga një forcë në një shërbim, ka sigur themeli bashkëpunimin me shoqërinë civile. Siguria kërkon gjithëpërfshirje, dhe gjithëpërfshirja është zëri i qytetarëve, është garancia më e mirë për vendime të cilat i rezistojnë kohës, dhe gjithëpërfshirja mendoj se do të jetë fjalë kyç e takimit të sotëm. Ju uroj shumë suksese në diskutimet tuaja. Faleminderit.